çdo herë kur ka nevojë që marrëveshjet e caktuara, kur kanë implikime financiare, dërgimin e trupave jashtë Kosovës, kur e prek kompetencat e kuvendit, sigurisht ato vinë kuvend për ratifikim. Fillimisht edhe marrëveshjet negociohen edhe në qeveri. Nënshkruhen, pastaj vinë për ratifikim. Dhe ne kemi thonë që ne e përkrahim pjesëmarrjen, prezencën e Kosovës në bordin e paqes. Aty ku janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty duhet të jetë Kosova. Jemi njës gjithë atyre që kanë kontribuar për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, shtet ndërtimin e Kosovës dhe dihet që kemi mirënjohje për Shtetet e Bashkimit Evropian, për Shtetet Demokratike gjithandaj botës, por ne jemi shumë njës Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe asnjë dilemë, asnjë rezervë nuk e kemi. Aty ku janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty duhet jetë Kosova, sipas pikpamjeve të mia. Edhe bindjes time. Zotëri Hamza, është prezantuar kabineti qeveritar, është votuar kabineti qeveritar, a si e keni parë? Janë 20 ministra. Realisht, kom qenë kundër numrit madh ministrive dhe vetë kur kom qenë 19 ministri. Edhe vetë kur kom qenë pjesë e qeverisë. Se mendoj që Kosova ka mundësi me pas një numër më të vogël të ministrive. Në mandatin e kaluar ka ndodhur fuzionimi i disa ministrive dhe tash po del që ka qenë gabim. Edhe atëherë kam ditë që ka qenë gabim. Nuk shkon Ministria e Administratës Publike me Ministrinë e Punëve të Brendshme. Apo Ministria e Punës edhe me qenie sociale me Ministrinë e Financave. Po tash ka qenë mirë që kanë qenë ministrit e mëdhon të kaluarën, se përndryshe nuk kishin pas karrika kumul. Është numër shumë i madh. Për te kësaj, këta kanë thoni mirë që në të kaluamën qeverit kanë pas shumë ministra se as tavolina në mendsinë e vetëvendosjes nuk kishin pas kumul. Po s'kishin pas karrika. Më thënë, atëherë kanë qenë shumë, dhe tash e mriten të njëjtin numër. Asnjë karrikë s'ka mbetë e lirë. Gjitha janë plotësu. Dhe për te kësaj, në raport me të kaluarën, u rrit shumë numri këshilltarëve politik. Dhe madhësia e qeverisë si staf politik, asnjëherë s'ka qenë më e madhe. Janë përmend numri i madh i zëvendës ministra, çka ka ndodhur tash, numri i zëvendës ministra pak është reduktu, është rrit numri i këshilltarëve politik. Po për dallimin paga me zëvendës ministrit dhe këshilltarit, çaty. Nuk është ndonjë dallim i madh. Mirë po për te kësaj, buxheti ka ardhur në kuvend, ka ardhur një buxhet me probleme ligjore, me probleme në përmbajtje, me probleme në strukturë, i cili nuk i paraqet prioritetet sipas nevojave që i ka Kosova, disa